në gjithë fëmijët e Shqipërisë. Se ku do shkojmë? E ta ngram ku tjetër? O ti mamin, ti o ta mbash? Sigurisht që unë. Po le të shkojmë. Dita mira. Ej, Kalamaja, ku do shkoni ju pa mua? Edhe mos haroni, në Tangram Timonin e mbajnë të gjithë fëmijët. Okej. Okay. Eja edhe ti, çdo të shtunë në Ora News, jep e mendimin tënd për ta bërë Shqipërinë së bashku një vend më të mirë. Tangram, nga 16 shtatori, çdo të shtunë, ora 18:10.